24. Pyetjen e djeshme, Komisioni i Rithemelimit ka mandatuar Zotin Bylyk Bashi dhe Zotin Boçi për të negociuar me aleatët sa i përket çështjes së Presidentit të Republikës. Cili është qëllimi i këtij grupi, krijimi i këtij grupi dhe diskutimi, negociimi me aleatët kur nga ana tjetër majoranca socialiste ka qenë e prerë duke deklaruar se me Komisionin e Rithemelimit nuk do ulemi asnjëherë në tryezë për diskutuar për Presidentin e Republikës? Qëllimi i Partisë Demokratike është që të diskutoj, shkëmbej mendime me aleatë të saj për qëndrimin që duhet të dakordsoj ndaj procesit të zgjedhjes Presidentit të Republikës. Partia Demokratike, mendoj unë, është e detyruar që qëndrimet e saj të mëdha ti diskutoj dhe që interesojnë spektrin politik opozitar ti diskutoj dhe më partitë e tjera. Zoti Bresha, kemi parë që gjatë gjithë kësaj kohe, pra dhe kur Komisioni i Rithemelimit është kthyer në selinë e Partisë Demokratike, asnjë ambasador i vendeve të Bashkimit Evropian nuk ka ardhur në selinë e Partisë Demokratike për të zhvilluar takime si me ju apo edhe anëtarë të tjerë të Komisionit të Rithemelimit. A mendoni zoti Berisha se vendimi i SBA-s për të shpallur juve non grata i ka ndikuar vendet e Bashkimit Evropian për të mos zhvilluar takime me ju dhe pas 22 maj tani kur do të zhvillohet dhe gara dhe nëse ju do të jeni kryetari i Partisë Demokratike zyrtarisht, nëse këta ambasador nuk vinë, ai friksoni ju një izolimi edhe nga vendet e Bashkimit Evropian të Partisë Demokratike? Faleminderit. Faleminderit. Në gjenin time, pavarësisht nga demarshët, Bashkimi Evropian ka atë qëndrim që ka shpallur ambasadori i Bashkimit Evropian, që ne do respektojmë votën. Kjo është ajo që di unë. Tjetër gjë nuk kam asnjë dieni.